Mi dita mi te mi tu tu bit. Mi fan ni proponesa ne vidu eche no ka kampur. Se kemi qenë të zënë me punë të rjetëri. Sot do të tregoj një model shumë të bukur, i cili quhet 3D ose 3 dimensional. Ky model shërben për të bërë edhe bandam për fëmijë të vegjël, edhe për të rritur, shërben edhe për të bërë mbulesa për karroca, për kalamajt e vegjël, mund ta përdorosh edhe për port bebe. Tani do të tregoj se si bëhet. Në fillim kemi bërë zinxhirin dhe kemi bërë dhe mbushjen. Tani modeli bëhet kështu. Bëjmë 3 zinxhir në anë, marrim lak dhe e fusim këtu. Dhe do bëjmë 2 mbushje. Tani do numërojmë 1, 2, 3, 4. Te 4 do ta pusim grepin, do ta kapim dhe mbushje pa lak. Do bëjmë 3 zinxhir, 1, 2, 3, dhe do ta fusim prapë këtu. Dhe këtu do bëjmë 3 mbushje. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, do fusim grepin, do marrim mbushje pa lak. Do bëjmë 3 zinxhir, 1, 2, 3, dhe do bëjmë 3 mbushje prapë. Dhe kështu do vazhdojmë deri këtu te fundi. 1 2 3 4 1 2 3 1 2 3 4 Tani, do bëjmë 3 zinxhir, 1, 2, 3, dhe ta fusim këtu. Do bëjmë 2 mbushje këtu, se gjithmonë na ardhë. Bëjmë 2 mbushje që edhe mbulesat na vi drejt. Për shumë, nda mbulesat në bandamit të vikë shumë drejt. Mos vikë shumë të futura. Tani, do ta kapim këtu. Palak. Do bëjmë 3 zinxhir, 1, 2, 3. Do ta kapim këtu te ky zinxhir që kemi bërë. 1, 2, 3 mbushje. Këtu kemi bërë 3 mbushje, 1, 2, 3. Grepin nuk da fusim as këtu, as këtu, po te ke treta, këtu. Edhe da marim palak, mbushje palak. Bëjmë 3 zinxhir, 1, 2, 3, dhe fusim te ky zinxhiri, 1, 2, 3. Prapë, do vazhdojmë deri në fund, e një njëta procedurë vazhdo. 1, 2, 3. 3 mbushje. Dhe këtu në fund, nuk do ta kapim këtu te mbushja, por do ta kapim këtu te zinxhiri. Dhe do bëjmë 1, 2, 3, do bëjmë 2 mbushje. 2 mbushje. Dhe kjo quhet model 3D, sepse nga të dy anët, si këtej edhe këtej, punohet njësoj. Faleminderit për që më ndihni në kanalin tim të YouTube-it. Ju takofshim në video të tjera.